Me debatet të shumë të zhvilluar pra imbrëmin e djeshme në Big Brother VIP. Një nominim të fort padi në qifte, ku votoj një qift, Qetësori dhe Kristi, Olta dhe Kjara. Publiku do voton të se kënga qifte do të nëzirë të kokë më kokë në nominim. Publiku vendose që në nominim të dalë Olta dhe Kjara, nga të cilat njëra do largohet të shtunën. Mirë po si duket këngëtare këtë nuk e ka pritur mirë. Luizi tha se nëse largohet Kjara edhe ai do të dalë nga shtëpia e madhe, duke hequr dorë nga çmimi i madh. E kam dashur të lloj nominimi, më plotsua ëndra. Ose largohet Olta Gixhari nga kjo shtëpi në këtë mënyrë ose nuk largohet ndryshe, duke marrë parasysh se është kokë më kokë me Luizin dhe Kjarën, jo vetëm me Kjarën. Nëse ndodhe kundërta sepse nuk e di se sa mbështetës kemi jashtë, por nuk e them as presione dhe as për mos respekt në këtij formati. Nëse del Kjara të shtunën do bëj gati valizhet së bashku me të dhe do dal me të. Pa rëndësi ka nëse ka bilet kthimi. Unë nuk them nëse del Kjara. Është e kotë të qëndroj kur mbështetësit e ne të dyve nuk arrin dot të nxjerrin Oltën, tha Luizi. Këngëtari i njohur shqiptar Luizi Illi është shuar si fenomeni këtij edicionit i Big Brother VIP Albania. Ai ka arritur që për një periudhë të shkurtër kohore të qëndrimit të tij brenda në shtëpi të krijojë mbi 600.000 ndjekës vetëm në rrjetet sociale Instagram. Faqja e tij zyrtare në Instagram e lagjohet nga familjarët e tij, përkasisht motra, e cila së fundmi ja ka ndryshuar dhe emrin, pasi ka pranuar se ka pasur tentime për t'ia marrë faqen, e cila vetëm për 3 muaj ka krijuar mbi 600.000 ndjekës. Fansat të dashur, për arsye sulmesh deri në ekstrem për të vjedhur këtë Instagram, motra Luizit që është zotëruesja e këtij Instagrami do ta menaxhojë vetë. Me dashur, familja Luizit thuat në njoftim që familja ka publikuar në Insta Story. Tani llogaria e Instagramit të Luizit mban emrin e motrës së tij, Ina Elli. Ndërkohë Luizit e martën paralajmëroi se do ta lindë shtëpinë Big Brother VIP Albania të shtunën, në rast se publiku vendos që të votojë të dashurën e tij moderatoren Kiara Tito për ta larguar nga shtëpia. Një lojë fort po zhvillohet brenda Big Brother VIP mes banorëve që janë bërë pjesë, por situatat që po ndodhin ditë pas dite jashtë shtëpisë po i ngjan gjithnjë më shumë një Big Brotheri. Në rrjetet sociale shumë persona po komentojnë lojën e banorëve brenda shtëpisë, përmes postimeve dhe video live-eve në Instagram. Mes këtyre personave janë disa ish banorë dhe fitues të Big Brotherëve të kaluar, si dhe miqtë e Luizi Elli. Ditën e djeshme një dramë u krijuan në llogarinë e Luizit në Instagram, e cila kaloi në menaxhimin e motrës së tij, Ina Elli. Kjo e fundi ndryshoi dhe emrin e llogarisë, me arsyen se ka patur sulme kibernetike. Ndjekës e Luizit pësuan rënje, ndërsa vjuan teoritë në lidhje me këtë lëvizje, por ditën e sotme rezulton se Instagrami këtij të fundit nuk figuron fare. Dy grupe në rrjetet sociale kanë dhënë dy versione të ndryshme dhe hodhën akuza kundrejt njëri tjetrit. Anajt Kaloti dhe Jetmir Sale deklaruan se imazhi i Luizit është në menaxhimin e Top Channel, ndërsa u përmend një kontratë të përjetshme e tij me këtë televizion. Kjo gjë u hodh poshtë nga shokët e Luizit. Mare dhe Joni, së bashku me Meridian Ramçajn. Këta të fundit së bashku me ish-banorin e Big Brother Arber Zeka, u shprehën se Anajt Kaloti menaxhon rrjetet sociale të Olta Gixharit. Madje ka qenë ai i cili ka shkruar letrën me të cilën aktori u surprizua disa javë më parë. Letra supozohet se ishte nga bashkëshorti i saj. Këngëtarja nga Kosova Anita Latifi, të shtunën e kaluar kishte mundësi të shfrytëzonte kutinë e Pandorës dhe në bazë të kësaj edhe të dërgonte disa prej banorëve në nominim. Ndryshe nga herët e tjera, ajo do të duhej të zgjidhte dy çifte në një televotim, që do të zgjidhet më pas atë më pak të preferuar nga publiku për të përballur me njëri tjetrin. Nita zgjodhi Kjarën dhe Oltën, bashkë me Krisin dhe Qetësorin, dhe ishin pikërisht dy vajzat që gjatë spektaklit u votuan si më pak të preferuara. Kështu Olta dhe Kjara dolën përballë njëra tjetrës në nominim, dhe njëra prej tyre pritet të largohet të shtunën që vjen. Menjëherë pas nominimit, Luizi edhe një herë tjetër ka deklaruar se nëse Kjara është ajo që do të eliminohet, ai do të largohet bashkë me të. Mbetet të shihet se cila prej dy banorëve që janë pjesë e Big Brother VIP Albania që nga fillimi do të largohet përfundimisht këtë të shtunë. Sipas Top Channel, kanë votuar 86% e shqiptarëve që në televotim të shkojë Olta dhe Kjara. Kjo statistik bie poshtë në vetë postimin e digital, ku pyeten shqiptarët kush duhet të shkojë në televotim, dhe shumica e shqiptarëve kanë komentuar Kristi dhe Qetësori. Pra vullneti i shqiptarëve ka qenë që në televotim të shkojë Kristi dhe Qetësori dhe jo Olta dhe Kjara, por më tepër në atë lloj përqindje që thot Top Channel.